Wow, sa interesant e kom bo qati. Uh, hej, mirë se erdhët në kanalin tim Silent Alpha YT. Sot po filloj me një video në parë, do me thonë kjo ka me qenë veç video e parë si entry, për me, si entry, do me thonë për me hi në këtë kanal, si hyrje. Edhe këtu do me thonë në kena me fillu me rregullu e trenin që i bjen trenin do me thonë nuk na ka ra ma herët me rregullu tren këtu është që po shifet një farë plazhe do me thonë ku ka edhe ujë është përafërsisht është si deti edhe kë wow do me thonë këtu dritat i paska shumë të mira atëherë këtu i kena 500 euro në kont do me thonë i kena dikun 500 tasht me këtu kena me fillu me do me thonë kena me fillue ta shumë se qka aha ok, po fillojna pra me, me rregullue trenin këtu e kena një a, këtu zakonisht ku mlidhen paret kjo është ku mlidhen për shembull paret 70 euro plus do me thonë fillojna me rregullu Qa kena, wow, shumë bukur, në ekstrem bukur, shumë interesant, do me thonë shijone, kjo është do me thonë një tren luksos. Kena me fillu me bo do me thonë një tren shumë luksos, shumë interesant, diçka bukur, uh, wow, do me thonë koka super, super, dhe shife qëfar, do me thonë farë gjama, farë barriere këto shumë, diçka shumë e bukur u bo, është interesant, në ekstrem. Atëherë, qa është i ke qëtu? A mujna me prek pak? Nuk e, nuk e kam do me thonë idenë edhe shumë. Okej, wow. Shumë është diçka interesant. Okej, atëherë këtu po fillojna do me thonë me rregullu, këtu na u kam lidhë edhe do, do pare. Mm. Okej, na pas kam lidhë 1200 euro, fillojna do me thonë këtu me rregullue. Tash nuk e di apo ndëgjohet zoni i kësaj i lojës, nuk ja kam idenë, ama s'është pak si shumë. Nuk pe di do me thonë, po unë e kisha preferu pak me me nalë volumin se mos rasisht e kom shlu volumin shumë. Okej, fillojna. Ah, këtu. Atëherë, wow, sa interesant. A, këtu ka kanë si veshje, do me thonë, aha, tash pi shoh. është qëta në fakt për marrë këtë vajzë, nëse unë pas na marrë një djalë. Okej, wow, sa e bukur. Wow, shumë interesant, me tregu drejt. Wow, wow, wow. Shumë diçka bukur. Do me thonë, na kena me kqyrë me rregullu trenin edhe me kqyrë se qysh po del tash për tash a po mujna me rregullu. Kështu që une uh, ok, desa të bon përafërsisht do lek që tu e kisha lanë pak videon me nejt vet, do me thonë shimi pas një, një sekundi. Do me thonë desa të, desa të mblidhen do pare këtu në arkade, pastaj e fillojna edhe rregullojna do me thonë trenin, se qysh po shifet, po deshka goxha do lek mi pas, do me thonë goxha do pare për mi anis me rregullu, ama dej tasht, do me thonë u bo super një tren super super luksoz. Okej, njerëz, do me thonë ata që kena bo e 50.000 euro që e patëm plan, edhe që tu kishte shiju pak pamjen, që është plazha, ne deti, shumë interesant. Okej, pra këtu t'i marrim parët, edhe po fillojna, që po shifet, kena bo 51.000 euro. Këtu të që ke dhoma kena besoj me bo diçka, besoj është si dhomë ne, se wow, pas me libra dhe me thonë me lexu. Garant tu ka edhe po më ul ose diçka, që po shifet paska. Edhe, pse nuk po, shumë interesant se s'po shtypet butoni. Ah, okej, okay, ko me dit. Nejse, tash ti këtu fillojna para më në lule po kushton 1000. disa euro, 1800. Pra, i rregullojna këtu, shumë nice u banën. Ky shankisti, do me thonë, këtu ku mujna me pi sene, është do me thonë një autobus shumë mega luks, do me thonë shumë luks si autobus, shumë interesant. Nuk e di ka njerë po tham edhe që të pare, ka me na shku pak si shpejt, edhe është, është për mu çudit, po gjithsesi edhe nëse, edhe nëse nuk mujna me arrit me kry kejt, kejt sot, do me thonë, besoj nesër e përfundojna. Besoj nesër e përfundojna krejt videon. Amo edhe pse unë e kisha pas qef të be edhe sot me përfundu, po tash ta shohim se qysh po del. Okej, këtu ka banjo, dera, Wow, parameno sa shpejt kanë shku që ato pare, është thjesht për mu çudit. Thjesht është për mu çudit se sa shpejt kanë hec që ato lek. Mm -hmm. Nuk e di se që ato këtu, wow, sa interesant. Ok, këtu pas me arkade, diçka si lojna, si diçka qështu. Vazhdojna me tjetrën, nuk e di se çka ka që kjo. Ah, me Robux, me Robuxa, ok. Ok, ue, shumë interesant, që kjo është derë. A se mënoj në i derë këtu në i gjama, që është puna e qësaj. Ok, gjithsesi është të bo diçka shumë, shumë e mirë, shumë interesant. Mua për veti po më pëlqen ekstrem se qysh është tu rregullue që kë do me thonë ky treni, se kjo është tren. Nuk e di nashta jam ngatru me naj, me naj pjesë ku me të mi thonë edhe autobus, po për momentin kjo është tren se që shifët, kjo është tu ecë nëpër hekurudh. Edhe qëre do me thonë ku është hekurulla, kjo nuk ecë nëpër rrugë, po nëpër hekurudh, që është tren. A vetë mos t'ju ngatrohet dikujt me autobus. Okej, edhe këtu, që kjo po kushte ka 3000, parameno si kena as 3000 euro, si kena po njëherë. Okej, edhe pse mue për veti, po më doket shumë, shumë interesant, si loj. Do me thonë, është shumë interesant si loj, njerëz është diçka tepër e bukur. Okej, këtu që fshihet e pas me edhe këtu një diçka me rregullue. Gjithsesi vazhdojna ka sa pare pi bojna prafërsisht. 200, 300, 400, diqyshin aty i bo prafërsisht qështu. Okej, tash ti paret zakonisht ja kanë nisë me na u rrit. Kanë fillu me na u rrit, po tash qa është që kjo? A mujna me lujt? A, do me thonë po mujshmi me lujt në këto. Qa? A, do me thonë sa herë po lujshe këtu shyre po do ka edhe pare. Wow, garant jep të ajo arkadja. Shumë interesant, do me thonën. Nuk e pas na ditë me ditën që, ok, që ki që po të ka pare, do me thonë këtu në lujë, uh, po ko ka mirë me lujt veç që se. Hajde shumë edhe një. A, sa herë që hen kjo në kosh, Po, do me thonë, po do thonë ka diçka, do me thonë, po do ka pare. Që për momentin këtë lojë jena nësër për pare, se këtu pa pare nuk bëhet sen. Edhe, okej, okay, që derë i shkon mirë me rregullu qështu se s'un pe shoh për besë, diqysh qelt. Okej, okay. do me thonë, nuk të bëhet diçka shumë interesant, edhe pse mua më ka shku veç që të të e bo, qa është mëre kjo, edhe diçka jashta. A, garan këtu që ajo që ty koka si taras njerëz. Që e do me thonë koka si taras. Po mishmi dhe në arkade. A mujna me lujt? Jo, që të ju. Thash mos mujna me lujtë në dikon, po që po shifet veç kjo këka për me lujtë në. Okej. Okej. Që po shifet? A, një. Një e, e, e banëm, do me thonë. Shumë diçka interesant. Okej, ta lojna se më shkoj ka nerva. Se s'më pja qëlloj gati se hiq. Okej, ta shumi. Au, oh, wow, qëta nuk e prita, do me thonë kjo rrit hala. Au, wow, këtu e pasmi edhe një tjetër. Qysh po shifët, pasmi seriozisht pasmi goxha shumë punë, në ekstrem pasmi punë shumë. Kështu që unë menoj që që ta veç edhe për episodin tjetër mbase e la, se të qysh është për një me është goxha shumë punë, sa që edhe nuk e di as vetë se qka se qka bëhet në këtë rast, qysh po shifet edhe këtu e pasmi një taras, wow. është definitivisht është shumë, ose ose unë për veti për heci edhe pak videon, derisa edhe në i sekund, ti bojna edhe do pare, pastaj ta fillojna prap, të këshyrmi dhe i kumina me mërri, nëse nuk arrimi me ba krejt. Për sot atëherë e fillojna nesër me pjesën e dytë, që po shifet që tu po deshka mi bo do pjesë me të vërtet këka goxha shumë punë, do me thonë paska shumë punë këtu. Pas me ndërtu goxha shumë. Okej, shihemi pas pak. Okej, e fillojmë atëherë prap, ku e lam. Dyqysh si ma shpejt, se me të vërtet dojna me po se qka po bëhet edhe qëtu. Diçka interesant, wow, do me thonë veç tri sene mi rregullue, po dohet goxha shumë, po shkujnë do me thonë goxha shumë harxhime, që i bjen, që i bjen, ose më thuj që edhe një qëto që po du me ditë na kena me bo edhe një qëto, që i bjen paska me të vërtet shumë punë, edhe besoj që qëtë pjesë ka me bo do me thonë që të loj ka me bo me epizoda, se është me të vërtet qenka e gatë, nuk e ka diçka që mundet mu bo për që mundet mu bo për një ditë, plus të vazhdu mu zgatën, hala është me të vërtet goxha shumë. Okej, unë e prap ju tham, kaq po përfundoj me këtë pjesë. Uh, Muj me ju thonë që shihemi në videon e radhës, mundet me dalë nesër ose mas nesër, nuk e di, po nëse ju pëlqejnë videot, kjo është veç video e parë, që thash është veç videoja e parë te kanali jam, është veç si pjesë hyrëse, si intro, dhe normal unë e këto ka me vazhdu me përfundu krejt, derisa ta përfundoj, do me thonë ka me qitë edhe deri në pjesën e fundit, që kena me përfundu do me thonë në trenin, do me thonë një super tren luksos, që për me të vërtet ka ka luksos dhe pas ka goxha shumë punë, atëherë nëse vazhdojmë ju pëlqy videot e mia, mos harroni me bo like, comment, subscribe.